Familja pesantar që nga ranci shtimes u bë me shtëpi fal iniciativës së policisë së Ferizajt e asaj në shtime me përkrajen e shumë donatorve. Në shtator të vitit 2023, Durak Bajrami vedorzoi armën e tij të zjarrit në stacionin e policisë në shtime për shkak të gjendjes së tij të rënduar shëndetësore. Nga ky rast, policia u interesua për të dhe kushtet ku jeton, nga ku u kuptua se kjo familje jetonte në kushte të rënda financiare, si pasoi tre fëmijët kishin braktisur edhe shkollën. Sot policia ka dorëzuar qelsin e shtëpisë, toka për të cilën u dhurua nga një donator i cili deshi të mbetet anonim. Kryefamiliari Bajrami ka treguar se e kishin të vështirë jetesën, por tani ndjehen mirë që kanë vend të sigurt e kushte më të mira për fëmijët e tyre. Vallë e po, me shtëpi, ka që shtëpi kom shumë, shtëpi. Ja po shtëpi po valla. Dini bura mua. Po keni meta. Çështë? Shumë mirë, valoj, jam të një qëtër të vetën. Ma mirë, të kohë të qështë, shumë falëminirë. Zëdhën si policisë kanon Veseli ka treguar për rastin dhe detajet se si e morën këtë iniciativë. Me 19 shtator 2023, komandanti stacionit policisë në shtime, ma ka bërë një njëftim se një qëtëtor i fshatit Ronës, zoti Durak Bajrami, ka bërë kërkesë që ta dërzoj një armë të cilin e kishte me leje. Arsyeja pse me dërzu këtë armë ishte për shkak të gjendjes së tij shëndetësore. Pasi ma ka bërë njoftimin, unë kam postuar këtë gjest shembullor të një qytetari i shtyrë në moshë dikun rreth 70 vjeçar, e më pas më ka bërë përshtypje që të shkojmë ta vizitojmë basen Durak. Kemi shku edhe me përsjellin e komandantit të shtimes Togerin Haxhibeluli, kemi shku në fshatin Rëndë, një fshat shumë i thellë, atje Baca Durak ishte duke jetuar me antarët e tij të familjes në gjendje të rëndë ekonomike, mos them të mjerushme, nikosisht e kam ftuar edhe humanistin ton Ferizajas Agon Gjinepotuku, që të nisim një iniciativë për grumbullimin e mjeteve, për ta larguar nga ajo shtëpi, dhe kësisoj ka nisur iniciativa, kemi fillu me grumbullimin e mjeteve me donatorët e mundshëm, një qytetar nga shtimja ka dhuruar 3 ori tokë për të ndërtuar shtëpin, e më pas një qytetar tjetër e ka ofruar shtëpinë e tij, derisa të ndërtuar shtëpia e re. Kësisoj ka nisur kjo iniciativë dhe sot Baca Durak po e gëzon shtëpinë e re. Fëmijët e kësaj familje tashmë në vendbanimin e ri janë rikthyer edhe shkollës.